Ndodhëm në rrugën e Them Kazazi në qytetin e Shkodrës, një zonë e cila ka probleme të shumta në infrastrukturën rrugore, por jo vetëm. Dhjetra banorëve të kësaj zone tashmë nuk duhet të përballen vetëm me rrugën e amortizuar, por edhe me kanalin buzërrugës, I cili si shkak I temperaturave të larta dhe mungesës së shirave është tharë, duke bërë që të ekspozohen veturina të shumta e përpasoj edhe të krijojnë infeksione të cilat rrezikojnë të gjithë banorët që jetojnë në këtë zonë. Kjo është gjendja në të cilën ndodhet kanali në rrugën e Them Kazazi në qytetin e Shkodrës. Me rritjen e temperaturave dhe tharjen e kanalit, situata është bërë më problematike për banorët të cilët jetojnë në këtë zonë. Depozitimi I mbetjeve është bërë nga vetë ata, por sot kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve për pastrimin e kanalit dhe dezinfektimin e këtij, të cilin e konsiderojnë si një vatër infeksioni. Kohë 10 vjetë, 12 zigjon që se kanë pasur këtë kanal. Qyre, pislëqit, mendoj, aty dali në vajtorit komplet, në vajtorit e taphonë se jetë këtëne. Ishtë kanali që I dali në të dhejtë, edhe vini të pona. I druen infeksioneve të shumë? Që si druen më për kohë gjemi kohë pislëk, pritë të zëtë, ujta që kam marrë 70.000 kiloqe, vetën për pislëqit jo. Prej më shumë se 20 vitesh, banorët në këtë zonë janë ankuar për kushtet në të cilat jetojnë. Problemi më I madh për ta, duket se është ky kanal, I cili tashmë I dalë jashtë funksioni, shërben më shumë për përhapjen e infeksioneve të ndryshme, si pasojë e depozitimit të mbeturinave, sesa për kullimin e tokave të vetë banorëve. Edhe pse disa herë Bashkia e Shkodër ka premtuar ndërhyrjen për pastrimin e tij, ende nuk është marrë asnjë mas.